Përshëndetje dhe mirë se erdhët në forumin e Dancing with the Stars edhe për këtë të diel, siç e keni parë javën e kaluar, tensionata sa vjen edhe, më falni. Situata sa vjen edhe tensionohet akoma edhe më shumë, megjithëse jemi vetëm në javën e dytë të spektaklit dhe nuk kemi pasur akoma eliminimin e parë. Sot do të kemi të ftuar dy çiftet më të diskutuar të javës, le të themi, por përpara se të prezantojmë çiftin e parë që do të ulet këtu pranë nesh, unë dua t'ju tregoj se çka ndodhur të hënën e shkuar përpara se të fillonte spektakli. Dua të përcjell tek ju emocionet e personazheve, si janë veshur, si janë ngrimuar dhe pyetjet që kemi për atyre. Do të shohim bashkë një insert dhe pastaj do të rikthehemi në studio. Në studio me Andos dhe Rovenën. Nuk e di, ndoshta ishte faji juaj që unë emocionova sot. Faj Rovenës, sigurisht se me Andosin nuk emocionohem. Andos, pam që personazhet, ishte çka. Personazhet lyhen, ngrimohen, emocionohen. Ty ç'të ndodh përpara se të filloj spektaklin? Ti çfarë bën për të larguar emocionet? Pi sa më shumë cigare. Pi cigare? Pi cigare shumë, bre. Po ta kërkoj dhe si këshill që ta di dhe unë të largoj emocionet e mia për para forumit. Po jo, kjo është një këshill shumë jo okej, nuk ta preferoj. Ashtu. Kjo është një dopsi e imja, që unë para çdo koncerti ose para çdo lloj performance, unë pi cigare si... Si dresh. Si dresh. Si dresh. Po. Kur ishim të dancing, se dancing i parë duhet këtë qënë më emocionuaj, si besoj. Po, ishte. Apo kënda të dytë? Jo, ishte hera parë, ishte shumë. Sa pa E di që i kam pi një 5 cigare rend pas performancës, po një 2 e di që para performancës, po. Do me thëmë, kur të mbarosh dancing, do përfundosh ndoshta me një sëmundje të rëndë në mushkëri? Po, basë. Tu e ke njësur, me frymarrje si ke qënë gjatë provave? Mirë, po, unë mire me sporte, po ashtu, edhe pse pi cigare shumë, po mire me sporte, luj futbole, tenise, tani edhe balet, ku thënë edhe... Edhe balet, sigurisht. Me që po flasim vetëm për cigaren edhe për relaxin e Andosit. Rovena, gjatë provave kërkon pauza Andos që të dalë të pi cigare të qëtësohet? Jo të shpeshta. Apo së shaj që emocionuar? Jo të shpeshta, jo, nuk është kaq rëndë, nuk kërkon shumë shpesh pauzë, po normalisht është normale që të kërkohet një pauzë. Ka nga ata personazhe që bënë edhe lutje, i luten Zotit, ose i luten, nuk e di, kulteve të veta, ose luten me veten për të dalë sa më mirë në skenë, ti bënë në i lutje? Se jam shumë kurioze. Jo, kësa here, jo. Unë e kam marrë me qef punë në Dancing with the Stars, jam duke shiu shumë, dhe unë sigurisht me puna ime do jetë rezultati të rëksaj, kuptoj. Je duke shiuar shumë, por mua më duke cikur e ke marrë më seriozisht se ç'duhet. Më duke cikur më shumë, po përkushtohesh, po lodhesh e dalë sa më mirë se sa po knaqesh, apo knaqesh? Jo, unë knaqem, po unë sa i përket performancave, spektakleve, edhe sidomos çka ka të bëjë me muzikë, unë jam principial që këtë punë edhe e marr çiksi seriozisht, se kjo jetë, Adela, jetë kjo si lloj rezume, unë të rjetën do e kem këtë kërcem, këtë eksperiencë, do e kem CV edhe dua dalë sa më bukur. Dhe me siguri do mbes një nga kujtimet e tua më të bukra. Sigurisht, po. Të kam parë ty dhe gjithë personazhet e tjerë shumë të emocionuar të këtë të hënqër që kaloj, do me thënë javën e dytë të spektaklit.
si ishe, si e pe vetën për pare se të fillonte, po, deri mirë, në momentin që dole në basi? Ne ishim, kishim tango javën e kaluar dhe ishim kogja sigur sa i përket kërcimit, jam di shumë rehat gjatë kërcimit. Po pas kërcimit? Po me ti dënsufit. Unë dira të shumë rehat. Komod farë. Për të gjitha ta që nuk e mbajnë mund, më faqë të ndërpres, do të rikujtojmë edhe njëherë sa pik të ka dhënë ty juria për tango në tënde. E mbajnë mund ti sa pik more? Po, e mora 30. Ja të shojmë se si votuan edhe këthejemi në studio. Andos dhe Rovena në një tango. I lutem juris të jap vlerësimin. Ema Andrea. Nëmë. I din Shashini. Edi. Tet. Iva Kice. Nënt. Alfred Gacinani. Katër. Në total, 30 pikë. Ju falenderoj shumë për këtë rezultat gjesuar. Kjo është një, sinqerisht, një motivim për mua të vi sa më mirë herat tjera. Ju falenderoj shumë. Dy qiftet më të pak votuara dhe që rezultojnë më me pak pik në renditjen finale të juris dhe votave të publikut pas dy netve të garës, janë Castro Zizo, së bashku me Andos dhe Rovena. E prisnit të rezultat, Andos? Jo, nuk e presja, unë s'pe kuptoj akoma, juria ka këtu ndo një rol apo fare? Atëherë, juria ka rolin e vetë, ndërko që për gjatë gjithë kësa jave, përfshirë dhe natën e sotme, votat kanë qënë edhe të publikut me antës e mësove. Leti drejtojmë i kryetarit juris, të japi vlerësimin final. Unë mendoj se si Andosi dhe Castro kanë akoma shumë për t'i dhënë këti spektakli, dhe mendoj se është akoma herët që këta të dalin nga spektakli. Për këta arsye, marë përgjesin, mos tiki asë njëri nga ju të dy nga gara sonte. Andos, të lutem, vetëm një prononcim. Jo, vajza që vraponte në koridor për të të marrë një prononcim isha unë, po tani? A ti ishe? Po. Wow. Po tani? Se kishte kuptuar. E ke pasën gjyrë plaga, po ja. Jo, këtë gjyrë kisha, ti ishte kisha të drejta. Pse s'ma dhe prononcimin, Andos? Po, ja, ndëgjo. Unë në mërzita pak. Pak? Pak pas ati vlerësimi të juris. Mërzita pak si shumë. Po, mirë, më hajtë, okej, kam e shumë. Pranojta. Se ishte një vlerësim, unë e pranua shumë mirë atë vlerësimin e juris dhe... Dhe në fund, pa mi e ma është pjesë e lojës kjo dhe lajta që atë bëmë, do reagojë më shumë naturali, kështë shumë njërzore. Po, kur të eliminohesh prej vërtetit, i e zëmë nëse do eliminohet dhe në do vitër, shtë të bështë ti. I mbarova reagimet e mija. Je i sigurt. Shumë i sigurt. Po, po. Pra ndaj të dash që ke marë më seriozisht se që duhet. Po, okej, mirë. Dele me kasë, tani. Dua të më tregojsh sinqert, e kishe menduar në momentin e dance-offit që ndoshta produksioni ka menduar të mos bëj eliminime dhe ndoshta puna bëj një shaka të shëmtuar në thonjza dhe nuk do ikim? E vendoven për ndo një sekund? Ndoshta. E vendove? Ndoshta, për pak. Po atëre pse u mërzite? Po, se di. Po për çfarë do të të vinte ka shumë keq? Unë mendoj se dham një performancë kogjat mirë edhe, se di, se presja t'jem në dance-off, sinqeresht. Do dhe reagoa pak shumë njerëzore kjo. Tani, do të vinte keq që nuk do ishe më në dancing, apo të vinte i natë që në betën të tjerë në loj për parateje, në garë? Gjitha bashkë. Po gjitha bashkë, pa më ndima më pak Rovena më... Spo më leni radhë. Jo, Rovena, një sekundë, sa të sjarëm edhe një gjithë të fundit. Më vjen keq. Performanta nga juria u vlerësua, ti more mirë pik, po... Puna është që këto pikët e juris bashkojnë me pikët e publikut, kështu që
ishte publiku ai që vendosi që ti të mos ishe aq i mirë. Domethënë njerëzit nuk të kanë votuar. Pikëpari, spektakli nuk është duke transmetuar në Kosovë, adetaj, dhe zja e sa e informuar. Shumë familjar, shumë mish nuk mund të shofin këtë përmes ekranit televizionit. Përmes YouTube-it është një strukturë cilën e shef shumica rinia, shumica cilët janë qasu në për YouTube, në për telefona, dhe teknologjin e re. Po, shumë familjar, nuk e shofin fare spektaklin. Ti me ndonë që kjo është arsye që të votojnë ka i qpak? Jo, mbase, ndoshta, nuk i di. Po, dhe ishte shumë një shtytje për mua, pashtë edhe për flakën që të transmitoj spektakli. Është transmitu gjitha vitet, këtë herë nuk i di akoma, ndoshta du transmitot këtë herë edhe pasaj. Një pjesë e madhe e rinis, e shikojnë dancing shumë nga YouTube, nga faqet në Facebook, do me thonë, nga faqet e Dancing with the Stars në Facebook, në YouTube, gjitha videot këtu që kanë mundësi për të sparë nëse të duan ai shumë. Anitja, tira që do të thuash, nuk e përqejnë Andos. Unë tjesht po temë që një fan që të do shumë, nuk kanë qasë në YouTube. Po kanë, një për të mbesa ta një Andos, interneti, jemi në epokën e internetit. Lekët i kanë tezët edhe halat edhe dojë, këptonë, ati jo probleme, që të votojnë. Ato që Mirë, edhe në Kosovë është platforma të rinjë, kështu që t'i shpenzojnë pak para të blenë platformën të rinjë, të abonojnë në të rinjë që të ndjekin nipin nëse e duan ai shumë sa ti beson, se në base nuk të kanë ai gjana, ndosë në njërë në njërë. Sa feli hitë kësaj punë. Mirë, unë të rinjë që dalë nga kjo, unë mendoj që mund të ketë një arsye tjetër që Andosi nuk është votuar shumë. Êshtë, janë, kush me donë ti Andos? Flokët. A, flokët. Kesh gënyër shumë me prerjen e flokëve. Do t'ja marë fatë mësë gjysën e flokëve. Që ka shumë fatë mësë. Po, i ka bjonde. Po, mirë. Ska gjë. Edhe bjonde më rrimë. Kam qenë bjonde, digur, i ka pas... Do t'a bjë modelit... Rovena, viti 4 në dancing, apo jo? E përjetove emocionin e dance-offit ashtu si që ke përjetuar vitet e tjera? Po, shiko, tani që t'jeme sinqer, dance-off ishtë gjithmonë emocion edhe frikë bashkë. Ose emocioni është tjetër emocion kur del performon, gjatë garës është tjetër emocion në dance-off. Pa tjetër që e përjetova, po kam përshtypjen që me çdo personazh që ti je në dance-off, emocionet janë ndryshme, sepse atë që ka përcjell njëri apo tjetri në përmjet kërcimit, janë gjithmonë gjërat ndryshme. E prisje që ti ishtë në dance-off ju që javë në parë? Se më drejtën jo, me sinceritet plot jo. Nuk e prisja. Si po ndjeshti me partnerin tënë të si vjetëshëm, krasuar me vitet e më pashme, me nga dalë Andës? Ju lutemi një plan detaj, Andësi? Deri tani, jam djerë shumë mirë dhe kam përshtypjen që këshu do të ndjem deri në fund të qëndrimit tonë në Dancing with the Stars. Andësi, më falësh, gëgja pozitiv, është shumë mirë në prova, shumë disponibël. Komentohet si djali bukur, Andosi, edhe kam përshtypjen se këto djemë të bukur që edhe janë të vedishëm për pamjen e vetë, janë edhe pak të vështirë, janë pak të kanjoz, me zi pranoj, me zi përshtatën. Absolutisht jo, nuk ka lidhje fare, është shumë thjeshtë në prova, shumë i digjushëm, disponibël për të pranuar gjithë këshillat, vretjet, apo këtë unë ato që asjelin provat. Si një Michael Jackson i vërtet, si është kjo historia me Michael Jackson? Kjo po, e kemi eksperimentuar ditë në parë. I mbanë mund ato lëvizjet e Michaelit? Po, i mbanë mund, si haraj datë. I sigurt? Ja, moonwalk-ën edhe ato lëvizjet. Mirë, atërë, me që... Qotë! Mos, ja, nuk ka, me këto patike se bëjt datë, nuk e bëjt datë. Vetëm ti, Andos, vetëm justifikoash. Më bëjë një dhe ti se zgjegjë. Do të bëjë? Jo, s'ka problem, rri. Hajde, më bëjë si duhet. Se kam frikë se me Amirë hangriu. Ha, sigur, ku do të bëjë? Ja, ja, këtu. Ja, një sekundë të më thotë të regjia se ku. Regjia? Këtu ku është, mirë është? Këtu ku është, të lagujnë pak një shikët. Kujdes la volinë. Kamira, jemi gazin? Pa përishe gjithë skejnë në tani. Oa. Mund të dërtë Andos, me këtu që bërë tani, do tani zë unë një mesaj, një vot për në dancing, s'ka që? Jo, unë në shkollë fillore kam qenë shumë i fiksuar pas vazimit Michael Jackson, edhe këtë e kam thënë edhe intervjisa tjera. Dhe, sinqerim, vjen mirë që përjetoj këtë gjë se, sinqerim, për më përikthejet ato kujtimet e shkollës fillore,
ato kërkesa që ja bëja prindve të mitë, ma blejnë një kostum si Michael Jackson, ajo Smooth Criminal që ka qenë kënga. Unë ka dole e këmë kam qenë fiksuar edhe pa tjetër... Pra ndaj rritë edhe flokët për t'in gjarë ati sa më shumë? Jo, jo nuk ka qenë Michael Jackson, jo, në këtë rast tja. Po kush ka qenë? Kjo është një tjetër, kjo është një fazë tjetër, fazë e flokëve. Po, pasaj edhe kapelen, unë kapelen, babi më ka qenë policë edhe nuk kishe ku bleja të taman kapelen e Michael Jackson, po, edhe me kapelen e babit. E policit, po. Edhe bëja atë farë, nëse të kujtohet. Ka kërkuar Rovena Andos që të bëjnë ndonjë koreografi me këngën e Michaelit ose ndonjë kërcim të Michaelit? Jo, ka shprehur këtë dëshirën e madhe që ka pasur për të imituar kërcimet e Michael Jacksonit, po ka përshtypjen që kemi bërë pak të qartë që në fillim që vështirë se mund të bije radha. Po jo, që të bësh një gjë të tillë, ndoshta gjë, po patjetër nëse do të kishe shkuar në mendje. Po jo, për kërkoj falje, Michael, I'm sorry, bro. Nëse po na dëgjon. Okej. Është pak e vështirë gjithsesi, ëh? Është e vështirë, ndoshta këto lloj hapash që bënte Michaeli nuk përshtaten me kërcimet, me disiplinat që keni juve. Ndoshta do t'ja gjejmë vendin. Okej. Do përpiqemi shumë, mos t'japim fjalë. Do ta kompleksoj Michaelin me lëvizjet e mia, po. Mirë. Të kthehemi pak tek momenti i dance-offit. Se nuk e diskutuam deri në fund. Mirë t'ju mërzite, po fanset e tua, vajzat që të pëlqejnë aq shumë edhe që duan të çojnë në skenën e dancing, u mërziten? Na, u mërziten, po. Çfarë komentesh po, ka marrë shumë komente edhe më thanë se nuk e meritoje të ishe dance-off, ishe shumë mirë, wow, se presja, e tjera, tjera. Je më i mirë, jo, këtë është të vanë. Po, ka pas komente shumë pozitive, shumë përkrase, që definitivisht se ke meritu të jesh në dance-off, por mirë, ne do mundohemi maksimumin të japim me Rovena, këtë ja kam thënë Rovena, i kemi i kësoj pune, mundohemi të dalim sa më mirë se kjo dënajat. Ndo një koment, jo aq pozitiv, ke marë? Ndo një koment më pikant, ndo një kritik, ndo është nga dikush? Ne, ishte nga një shoqe, po në fakta e valzon shumë, edhe në fakt më ka, më fëton tërkohën në ca lokale ku valzo tango e mambo në Prishtinë, po nuk kam vajt asë një herë, edhe më ka kritiku pak ajo e saj përket qëndrimit edhe shikimin, ndo është ta pak, qik më emocione më ka thënë ashtut edhe, mirë, ishte një kritik tamam... Ajo do jetë këtu kërë që të pata thënë. Hajde në mërë. Rovena, ti për qëfar i kritikon, zakonisht, më shumë? Po, varet nga kërcimi që kemi. Po, përgjithsisht që ndrimi është një gjë që kritikohet përgjithsisht këtë gjitha kërcimet, se është një gjë që hynë këtë gjitha kërcimet. Kështu që është normale dhe besoj që është e vështirë që në një kohë kaq të shkurtër të ndryshosh kompletin postimin, qëndrimin, apo ku diun. Kështu që ajo është pjesa më kryesore. Pastaj varet nga kërcimi, ndoshta ndonjëherë janë këmbë, ndonjëherë duart. Po kështu si është ulur tani nuk rri një balerin i vërtet. Po tani ky nuk është një balerin i vërtet, se po të ishte një balerin i vërtet do ishte këtu ke unë, e kupton, nuk do ishte këtu. Andos, po shokët çfarë të kanë thënë? Nuk të kanë tallur një çik që shkërcen ti atje. Shokët nuk janë edhe aq të fokusuar në vallëzim, kështu që për ta isha një mbret, isha një maestre i vallëzimit. Nuk të thanë naturprove grupin, kërcena atje me kostume, me gjëra. Po ka ndryshuar mentaliteti tani, Adela, nuk është më, edhe çunat janë kthyer pak nga kjo pjesa. Ka përshtime që mi di çunash, po ti do kërcena. Jo, nuk është më aq egër sa çka qënë kjo pjesa, aq fanatike, do me thënë që çunat, kërcenës, bëhet fjalë, ka ndryshuar gjërat. Si ke ti marrëdhëniet dhe çfarë mendon ti për jurinë e Dancing with the Stars? Çfarë mendon ti për faktin që Ilir Shaqiri të thret Andos? Që ka me emrin? Jo, zakonisht gjithë në rrasin Andos, a i thot Andosi. Shakam, falnje. Jo, s'ka problem. Deri më tani, për mua, kanë qenë shumë për krasë dhe kanë pas vlesime shumë pozitive nga juria. Se të dhe 4 ka qinari. Nuk e di, profesori, tha diçka para votave, po unë nuk e kuptova dhe aq mirë se çfarë. Ishte diçka për mos perceptimin nga ana e tij e ndjenjës që përfshinte kërcimin. Domethënë ju duk si një gjë e thatë pak a shumë. Domethënë nuk arriti ai të perceptonte nëse neve po dashuroheshim apo po urreshim ndjenjat kryesore që shpreh kërcimi tangos. Ai nuk arriti dot ti perceptonte ato. Po dashurohesh apo po urreshi? Po i bënim të dyja bashk. Brenda në një tango të vetme. Andos, përgjigjesh ti.
Po ja, është një furë, ndoshta jo, mund të jemi në përgjigje më të mirë. Jo, provina vetë ti po dashurohesh apo unë? Unë vlerësoj, votat e profesorit, ai ka qenë një vlerësim i tij, është ke në rregull, është vlerësim i tij, është një përgjigje e tij. Si të duket ty vetja jote në raport me personazhet e tjerë që kërcejnë në dancing? Jo, një ndër eksperiencat më të mira që kam këtu është fakti se kam arrit të njoh gjithë balerinët dhe gjithë konkurrentët. Nuk po flas për shoqëri në fakt. Shumë raportet mira. Jo, e dim që vdes për flakën, flaka vdes për ty, po flasim për vallëzimin. Për vallëzimin, po si ishte pyetja fal? Kujt ja ke frikën? Kush kërcen më mirë se ty? Kush kërcen më keq se ty? Tre pyetjet bëra. Kujt ja ke frikën? Parës për gjyqiu. Të gjithëve. Të gjithëve. Më shumë nga gjithë. Elë me kas. Jo, thuaj tani, të lutem. Dhe gjo, flaka shumë e mirë. Shumë e mirë në shkuptim. Flaka i më shumë është një valtare shumë mirë. A, një valtare shumë. Po, një valtare shumë e mirë. A ma më se na qëmë edhe me aty, të flakën e kam mi keshë edhe të vite. Ua, në më dytë. Pak theu dhe përgjigje në dytë. Po, flakën e kam shumë mikë, unë kam si motër flakën e kemi për koncertit tjera. Ska asë gjëzë. Tani do të flasim për një gjithë tjetër që mund fund të do të pëlqejë dhe do ndihesh shumë ra. Do të flasim për videoklipin tënd. Wow! Për këngën tënde më të re. U shirove tani. Për videoklipin të rego pak për këtë këngë, për këtë prodhim muzikor. Unë këngën kam baru ka fillimi gushtit, e kam përfundu, e kam bërë në studio në Prishtinë, studio C, quhet me dritron dhe me një ingjiner gjermani, si dhe quhet Michael Haves. Dhe klipin kam fillu qënë gusht, ka mesi gushtit të gjiraj. Dhe më thënë është një proces që ka zgjatë 3 muaj, Adelaida, dhe kam fillu... Që zion dhe ta bësh videoklipin me personaje? Ishte kënga që ma dha shumë spontanisht atë idin. Do thëja të shka? Do thëja pëse zgjatë e shumë. Zgjatë e shumë se... Jo, nuk do bëja pytje, do thëja unë ditë shka. Se duhet ishim dhe neve në klip, prandaj. Da, duhet ishim dhe ju pjesë e klipit. Do me thëmë, prandaj ka pritur. Unë duhet të kisha sa më shumë meqë dhe sa më shumë karaktere, sa më shumë natyrash, gazetar, aktor, këngëtar, dhe shumë rrima ndryshme. Në fakt, kam pas shumë dëshirë të kemë e sa mishë tjerë, po për shakos edhe obligime, nuk kam mujtë. Po pse dojtë a bëje videoklipi me personaje? Pse kjo zjedhje? Ishte kënga, sinqeresht. Ishte vetë kënga shumë pozitive, shumë... Moj mirë am gotë. It's fun, edhe e ka një melodi shumë bukre, vetë nga kënga, thash pse nuk e bëj me mishtemi e kuptan. Do me thënë, janë artisti që ti nuk i ke paguar, i keftuar për të... Fare, ja. Për të dalë në videoklip, o janë mishtë të tukë. Po, mishtemi, po. Të gjithë. Ja, kam tërgu këngën, duat të tjesh pjesë i klipit, prana një nëse ndirë siklet, ju kam thënë të gjithve harëne, po kam pranu pa problem, ju ka përqy kënga bizë gjitha, edhe unë i falenderoj pa fund. Duke i qenë se videoklipi ka qenë me personaje, na tregon ndonjë moment gjatë xhirimeve, ndonjë moment pikant? Që ka ndodhur ndonjë gjë, ndonjë zënk, ose ndonjë pakujdesi? Ndërkohë që Andos si mendojt, unë po ju informoj live nga sala, që kam filluar të bëjmë provat për nesër, për spektaklin ditës e nesërme, dhe poshtë në skenën e dancing, po bëjt zhurmë. Madje, nëse do isha pak më afër, do t'i lutesha që të mbanin qetësi. Nuk e di po më dëgjojnë atje poshtë, apo jo? Do t'i tregoj pastaj momente gjatë provave, më thuaj. U kujtove? Jo, u kujtova pak, po... Qa ndodhi? Ishte... Se di se gjithë kjo operacion, temë, gjithë kjo projekt, ka shku shumë... Prej 3 muajsh? Shumë mirë ka shku, përveç lodhjes, se kam gjiru në Ulqen, në Shkup, në Prishtin, në Tiran, dhe sigurisht që ka qenë një lodhje se u dashke me koordinu kohën me gjithë mishtë, se ishi kishtë, se cili kishtë punte veta, prej të veta, po. Dhe ne kemi fillu, fillim eshte me Gjulianit, se ne falenderoj shumë, është një mikunjimi cilë kemi bërë 2 klipe me të, pas taj në Tiran... Kush ishte prej atyre më i vështiri, për të marrë me vete, për të veshur, për të gjiruar, për të menazhuar? Nuk mund të ndoja asnjë se gjithë kanë qenë shumë miqësor saj përket këti procesi edhe... Ti ishte ai që i siguroja hotelin, i epje dreka, darka, parukjer... Jo, i trajtoje si vipa, si yje... Po, jo, drejtë me ta thë njës, unë gjithë i kam meqë edhe e kemi kry... Këto gjinimi kanë gjatë thuja se gjusurë, kemi shku me një lokacion, edhe bukra e këti klipi është se cili artiste ka natyrën e vetë mrapa. Unë nuk kam do është ta bëj
me një studio të ftoj gjithë ata bëjnë një klip shumë të pasur. Pas gjitha këtyre që sapo tham, jam e sigurt që edhe ata që nuk e kanë parë videoklipin do futen ta shikojnë vetëm për kuriozitet për të parë se kë ka marr Andosin në videoklip. Ndërkohë më thuaj pak kënga kujt i dedikohet. Kush është më e mira në botë? Të gjitha femrave në botë. Të gjithave. So, nuk ka, unë kam karë ky refren shumë spontanisht. Do me thëmë vajzat të rinë rahat, ti e beqarë? Po. Rahat jo, të rinë gati. Po, të rinë gati, mirë të Rovena. Të rinë gati, ti e beqarë, je vetëm? Nuk e një të dashur të jambës? A Dela sa shumë e zgjatë e këtë punë, kemi që në fillim me si po prisja sot ofisë. Okej, si duhet jetë, si është më mira në botë për ty? Si duhet jetë një femër për ty që të tërheqë vëmendjen tënde? Kam kuriozitet, Rovena, që të bëjmë? Jo, shumë regullë. Po e pashë që kishe pak të ndimin për ta pyetur që shumë më herët. Po e mbajta vetë, ndër tani. Pra ndaj, pashë. Këto e mpyetjet kërësore në faqen e Facebookut, në faqen e Dancing with the Stars. Êshtë... Ma thuaj. Tjetë sa më e sinqirët, një karakter sa më të pastër edhe një busqeshit mjetë. Ka pamja, si duhet jetë? Përveç busqeshjes? Në një kriter? Mirë, tjesë pasmire. Që ta di njerëzit i plëtsojnë, si plëtsojnë kriteret. Me balet, apo me këtësën. Më po thua e brune, pjondëve, su e shilën, zezat, kuqe. Mo të lidesh me një balerin. Ja, thashtë të njerët me kriteret sportive dhe ose me balet, apo kështu se... E, kuptoj. Më më pëlqenjë femat cilat mire me aktivitetet sportive dhe fizike dhe cilat... Mirë. Jeshtë kujdesen për vetën. Unë e vlesoja gjë. Okej, këthejemi prap tek dancing. Qdo kërteni këto javë, Rovena? Këto javë do kërcejmë një paso doble. Një paso doble që na ka shkundur emocionalisht të themi. Unë nuk para shprem këshu me fjallë kaq të fuqishme për performancat që kryem, po që kjo është me vërte një paso që i kemi shumë për zemër, duke filluar që nga muzika, që është një... Kjo ka qënë një përzgjedhje jona, kjo muzikë, dhe duke vazhduar pastaj me koreografin edhe duke dalë në fund fare me interpretimin ton. Dytë parat janë të prekullushme si muzika, si koreografia. Tani interpretimi jonë do vlerësohet nesër. Them se kemi bërë një pun të mirë, ndjehemi mirë, deri më tash. Nesër pastaj do shofim se dhe emocionet e performancës bëjmë punën e tyre, po që besoj që do dalim mirë. Andos, bëj një thirje originale, për të gjitha ta që të të shojnë nesër, pse duhet të të votojnë? Që të të votojnë? Të të marrë shë vota se ke nevojë? Ne jemi duke edhe në maksimum në Rovena, edhe pasë doblen, si që ta Rovena, jemi duke shiju shumë, i shkon shumë karakterit tim, përveç muzikës, që lash Rammstein, unë atë kënga shiju i shumë, se shumë e nësi edhe kënga gjatë performancës, dhe më jep një ndjenë shumë fuqishme ashtot. Dhe gjo, është një zgjedhje e gjithë votuzve, gjithë adoruzve, që që dhe japi maksimumin. Kujtoj kodin të pakton, votoni, dërgoni mesajnë. Unë, ju jeni matë mirët, votoni numrin, katër, mos e zgjasni. Po, ndimoj e pak Rovenën të lutëm, ta mbyllim me këtë pjesë të parë. VIP hapsir 4, edhe unë shpesoj që edhe nga Kosova, po na shovin, unë i përshëndes shumë, edhe shpesoj që të na përkrojnë. Okej, mirë. Duke falenderuar Andosin dhe shumë Rovenën, unë ju ftoj që të vazhdoni provat për nesër, ndërkohë do të shkëputemi për pak publicitet dhe kthehemi me çiftin tjetër.